Studentëve është rikthyer një aktivitet i munguar prej vitesh, kampionati në futboll mes universiteteve. Për 10 ditë me radhë, rreth 25 universitete publike dhe private janë përballur me shtyrje për të shpallur fituesin. Aktiviteti organizuar nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve nën kujdesin e ish futbollistit Blendin Albani, këtë premte ka zhvilluar edhe finalen, ku fitues është shpallur Universiteti Marin Barleti, që në finalen poshti skuadrën e Studentit. Drejtori i kompleksit Studenti Blendin Albani tregon edhe arsyet e vërteta të këtij aktiviteti. Rëndësia e këtij aktiviteti është që studentët tonë dhe rinia jonë, më thënë, të merë sa më shumë me sport. Ky është edhe si program që e ka dhe Partia Socialiste për zhvillimin e sportit. Organizatorët sigurojnë se ky aktivitet është vetëm fillimi, pasi shumë të tjerë do zhvillohen edhe duke marrë shkasë nga programi qeverisë për futjen e futbollit në shkolla.